Lauta është një vegël kordofone autoktone e jona që s'do ta lëm më u zhduk. Nëntingujt e kësaj melodie është rritur, e nëntingujt e po të njëjtit instrument, po i kalon vitet e pleqërisë. Me plisin e bardhë në kokë, e derisa i rregullonte telat e lahutës që të tingëllonin mirë, prent palushaj, edhe pa folur asnjë fjalë, fliste shumë. Plisi dhe lahuta, dy trashëgimi kulturore dhe autoktone që i simbolizojnë shqiptarët, janë duke u ruajtur me fanatizëm nga ana e tij. E sot, për shikuesit e emisionit fundjavë, ai ndan rrëfimin e tij se si filloi të mirrej me punimin e lahutave. Une e kom një pasion, se profesion lahtuar nuk ka, kjo një pasion është. Këtë e baj për hir mos shuhet lauta. Lauta është një vegël kordofone autoktone e jona që s'do ta lëm më u zhduk. Edhe unë këtë punë e baj se nja 15 vite, e kom fillua se kemi pas një laut gjyshit në fshat kur ishim në Kull, edhe gjatë luftës diku në zhduk, edhe fillova hajta punë e nja dhe tani i kom bo nështë 100 lauta në krejt botën edhe nuk e lash për më shue lauta më umbë.